administratorë juaj që kemi investuar deri tani 30 milion euro. Dhe më flisit për impiant. Nuk e dua fizikisht. As në 3D nuk e di. Ku është impianti? Zoti Peka. Po kështë thelbi debatit. Impianti ku është? Mos u shqetëso më ku, pse shqetëso është ti? Pse shqetëso më? Ti nuk po shqetëso është që tuaj janë marë 130 milion euro. Po për këtë po shqetëso. Shqetëso është për përgjigjën që do t'ja puna. Po jo, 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 vetëm për 130 milion euro, se për përgjigjën e pesi duash. Përgjigjën e trajtimit të mbetjeve në Tiran, ashtu si në Elbasan, edhe në Fier, janë struktura komplekse. Ku përfshin? Impiantin e trajtimit të ujrave. Ku është impiantin e depozitimit të mbetjeve? Zotë Mërtiri, pse nuk është bërë incineratori në Tiran? Impiantin e trajtimit të mbetjeve me West Energy. Ku është incineratori? E këto janë struktura kontraktuale. Të bëjmë një marrëveshje për liri komunikimi. Unë me Mirel, ju me qimi më mirë ta bëjmë pak më edhe më familjare bisedën, sepse na intereson jo protokolli, por e vërteta. Mirel, ku është incineratori i Tiranës, pse nuk është bërë? Përsëri po ju them, në dijenin time nuk ka se si të ndërtohet një struktur njësoj si kur blen një makinë. Ka një proces, ka një kontrat, ka disa faza që duhen zbatuar, dhe nëse ju kishit durimin të lexoni këto faza, këto kontrata, këto marrëveshje, periudhën kur ka ndodhur pandemia, periudhën kur është dhënë leja e ndërtimit, momentin që është dhënë leja e ndërtimit, atëherë ju do ta kuptoni që kjo përgjigje është pa dhënë. Okej, okay, kjo përgjigje është pa dhënë. Një sekond. Okej, okay, dakor. Kjo përgjigje është pa dhënë. Pra ju po thoni, se në llogaritë e kompanisë tuaj këto para janë? Zoti Peka, cilën kompani tuaj? Se nuk e kuptoj. Kush është kjo kompani e tuaja? Ju keni një leje të firmosur para prake. Keni kredituar të dhëshën. Ju lutem të përgjigje është do me këtë kompani tupja. Me këtë justifikim, dhe nuk keni filluar punë për... Absolutisht që ati është punuar. Leja është firmosur nga ditë jonë, baba.